Mirë mbrëma, ja ku takua më sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me dy të ftuar, do të thonë që dalim për herë të parë në ekran. Jam pikërisht kandidat të Partisë Alianca Demokracia e Re. Ato janë Stefan Strazimiri dhe Ekaterina Zoto. Mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Ekaterina, do të nisë pikërisht me ty, me profesion mjeke onkologe. Kush është Ekaterina për gjithë ata që e shohin për herë të parë në ekran? Jam mjekë onkologe në Spitalin e Durrësit dhe në Poliklinikën e Specialiteteve. Jap mësim dhe në Fakultetin e Universitetin e Durrësit, në degën fizioterapi infermieristik dhe mami, dhe qytetare durrësake. Stefan Strazimiri. Gjithashtu edhe unë jam i lindur dhe i rritur në Durrës, pra e quaj veten djalë Durrësi. Kam punuar në një, dy, tre biznese, kohën e rinit, pra në urëtën e Durrësit, ato që janë mosha ime, e mbajnë mend, kush ishte urëtëja e Durrësit, dhe ashtu mbajnë mend edhe kush ishte në SHMN-ja e Durrësit. Në këto dy firma kam punuar, pastaj kam qenë në sektorin privat deri në 95, 95-2011 në, kam qenë në emigrim në Athinë, gjatë kohë që ishe në Athinë, ngrita dhe një biznes në Shqipëri, të cilin basi e kryova, basi e ngritën një farë aktiviteti, u ktheva nga Athina në 2011, vazhdova aktivitetin në fushën e tregtisë dhe të lëndëve të para dhe të makinerive. Unë jam inxhinier mekanik dhe kjo është si profesion, një pjesë, po është një pjesë e profesionit tim në këto makinerit. Gjithashtu pastaj në 2013 hapëm një biznes tjetër bashkë me një bashkëpunëtor i cili operon në fushën e panajireve. Besoj shumë veta dhe din panajirin Horeca, dhe gjithashtu paneri Horeca dhe paneri i ambalazhimeve. Këto dy paneri i ndjekim neve. Dhe së fundmi jam administrator në një firmë të rëndësishme të madhe shqiptare. Zonja Zoto, do rikthehem sërish tek ju. Keni zgjedhur të kandidoni për Aleancën Demokracia e Re. Pse? Zgjodha Aleancën Demokracia e Re sepse si qytetare durrësake, Alianca Demokracia e Re përfaqëson në fakt jo një parti të mirëfillt, pavarësisht nga emri, por është Aliancë e qytetarëve durrësak dhe e qytetareve durrësake. Do me thënë, duke zgjedhur Aliancën, kam zgjedhur veten time, sepse kjo në programin e saj, kjo parti, mbasi kam lexuar programin, mbasi e dëgjova, mbasi e lexova, kuptova që kjo Aliancë është, ose kjo parti shpreh gjithë interesat tona, do mbroj gjithë interesat tona, dhe është ajo që mua më bëri të bëhem pjesë e kësaj partie, e kësaj aleance, sepse kjo është aleancë e vetë qytetarëve durrësak. Dhe jo vetëm e qytetarëve durrësak, por është shumë e gjerë dhe është një aleancë e gjithë qytetarëve në Shqipëri. Edhe fshatarëve, por aleancë, prandaj quhet Aleanca Demokracia e Re. Zotë Strazimir, një ta pyetje edhe për ju. Po, faleminderit. Se në të sigël, do ta shtroja ndryshe pyetjen. Kjo pyetje mund të drejtohet dikujt që ka vendosur të kandidojë me çdo kusht dhe të zgjedh një forcë politike. Është krejt ndryshe nga kjo. Ne mendojmë që ky bashkim njerëzish, që quhet parti, është bashkim njerëzish me të njëjtat ideale. Dhe ideali që na bashkon neve në këtë parti, në këtë grupim është janë interesat e qytetarëve. Ndaj quhet Aleanca Demokracia e Re, Aleanca e Qytetarëve. Kështu është tamam emri plot. Në shkurtim, Aleanca Demokracia e Re. Pra, nuk ishte qëllim vetë vete kandidimi. Qëllimi është që ne të bashkojmë rreth vetes, të bashkohemi, jo të bashkojmë, të bashkohemi rreth neve, qytetar, pjestar të shëgjërisë civile, njerës të profesioneve të ndryshme, që njerës të interesave të ndryshme, njerës të besimeve të ndryshme, fetare, njerës të besimeve të ndryshme partijake, të bashkohemi në një kauz të përbashkët, që këtë vend, këtë Shqipëri, ta çëm përpara dhe ta shkëpusim nga ky llum i politikës dhe ekonomisë në cilin fatkeqësisht ndodhet. Ky është edhe qëllimi i kandidimit tim. Nuk është qëllimi në vetvete si kandidim, por është më tepër mundësi që zëri i qytetarëve, zëri i shtresave të ndryshme popullsisë të shkojnë në parlament dhe të dëgjohet. Sot strategji do doja të ndalsha pak te strategjia që keni zgjedhur si forcë politike, strategji lokale, pra do jeni të përqendruar në disa rajone apo dihet mbar kombëtare, domethënë si parti. Po, siç e thash, ne
jemi grupim i njerëzish nga të gjitha shtresat. Dhe normalisht gjithë shtresat janë në gjithë Shqipërinë. Ne vërtet jemi një forcë e re politike, por ajo që ne përfaqësojmë dhe ajo që ne bashkojmë rreth vetes është pjesë e gjithë Shqipërisë. Pra, neve jemi të shtrirë në gjithë Shqipërinë. Dhe megjithëse një parti e re, relativisht e re, neve kemi përkrahjen e shumë shtresa, e shumë njerëzve në të gjithë Shqipërinë. Dhe duke qenë kështu, neve do të përfaqësohemi në të gjitha Shqipërinë, në të 12 qarqet, me 140 kandidatë të detyrueshëm, plus 74 sipas ligjit. Pra, do të plus 34 sipas ligjit. Pra, do të përfaqësohemi në 12 qarqe me 174 deputetë. Pra, do të jetë bashkëkombëtare, nuk është se keni kështu. Nuk e kemi fokusin thjesht ai do të ishte ashtu si statuve nëse qëllimi do ishte thjesht për të deputuar dhe për të nxjerrë kandidat. Do ishte në të thuash në aty ku ne jemi më të fortë. Jo, ne duam të përfaqësojmë gjithë Shqipërinë. Dhe duhet të ndruar sërish tek strategjia, domethënë çfarë mendimi keni për shitblerjen e votës? Është një fenomen shumë po, diskutueshëm këtu në vendin tonë. Faktikisht shitblerja e votës mbase ekziston edhe në vende të tjera. Unë kam jetuar në Greqi, nuk e kemi parë në këto shifra ose në këto nivele që janë në Shqipëri. Faktikisht në Shqipëri ekziston shitblerja e votës, blerja e votës edhe shitja e votës nga zgjedhësit. Unë mendoj që ai që shet votën në radhë parë për mua është një pasazhi. Dhe është një njeri që nesër nuk meriton të kërkoj asgjë nga qeveria. Sepse ai atë të drejtë fjalë që kishte për mbarvajtjen e vendit, për problemet e ndryshme ekonomike e financiare, e ka mundësinë ta shprehë me anë të votës. Ai votën shiti, nuk ka drejtë fjalë. Dhe pikërisht këtë duhet të shmangim. Neve jemi kategorikisht kundër për shitblerjen e votës. Zonja Zotë, do rikthehem sërish tek ju. Si e pritni rreth i afërm juaj kandidimin në këtë parti? Dëgjoj, të gjithë njerëzit janë shumë të lodhur në fakt. Edhe të gjithë kanë nevojë për një ndryshim. Jo se ne do sjellim ndryshimin, sepse nuk do të duhet hedh poshtë edhe gjithë punën që ka bërë edhe partia që është në fuqi. Ka dhe gjëra të mira, por nuk duam ta krahasojmë veten as me vitin 38, as me vitin 68. Jo se nuk është bërë punë, po ka jashtëzakonisht shumë për të dëshiruar nga të gjithë qytetarët. Kështu që shpresoj shumë që të bëhet diçka më e mirë. Thash, jo se nuk është bërë, se nuk duhet, domethënë nuk duhet të flas të hedh balt mbi këto se normal që është bërë shumë punë. Po ka shumë vend për të ndryshuar shumë gjëra në interes të qytetarëve. Zotë Strazmi, do doja të ndalësha tek programi specifikisht. Kush janë pikat kryesore të programit tuaj? E para do të thoja misioni ynë i cili është në këtë. Në aspektin mikro familjar, themi, misioni është që ato fëmijët e mi mos ikin nga shteti. Si fëmijët e mi janë fëmijë. Është fenomen shumë i pikërisht zgjeruar fatin. Është zgjeruar dhe ne po lejojmë, mbase mund të them edhe po inkurajojmë që ne të na higë aseti më i rëndësishëm, që është rinia. Dhe ndjen përgjegjës dhe si unë besoj ka shumë të tjerë ndaj po i çojmë vet. Ndaj është ideja që ne përfaqësojmë ata, si ne prindër të tillë ka plot në Shqipëri. Të rinj që duan të ikin ka plot në Shqipëri. Atëherë pyesim veten çfarë bëjmë ne që këto fëmijë mos ikin. Pikrisht kjo është ajo që neve duam të ndryshojmë. Ky është mentaliteti. Ne duam të rikthejmë besimin e publikut shqiptar tek ardhmja e Shqipërisë. Duhet të heqim dorë nga mentaliteti ky vend nuk bëhet ky vend. Bëhet ky vend dhe bëhet me ne. Ne jemi ata që duhet bëjmë ndryshimin. Ne jemi ata që duhet të përfaqësojmë dhe të përqafojmë të rejat e botës dhe të përshtasim për Shqipëri, që ky vend ecë përpara. Zotëzimi, ju keni filluar besoj takimet me njerëzit, domethënë kush janë ato impresionet e para, përshtypjet e para që vjen domethënë nga këto takime? Impresionet e para ose përshtypjet e para ose ajo që njerëzit realisht presin është diçka e re, diçka që të jetë jashtë kornizave të partive të them ose të forcave politike me të cilat njerëzit realisht janë të lodhur. Edhe unë vetëm i lodhur. Por thash siç jam unë, janë edhe të tjerët. Dhe impakti i parë është pozitiv. Njerëzit e duan një gjë të re. Dhe njerëzit thjesht duan gjë të re, cila do qoftë. Ne kemi për detyrë që me këtë dëshirë të njerëzit të mos spekulojmë, por t'i ofrojmë nëpërmjet programit ton politik, i cili ka fashën ekonomike, kulturore,
etj. Etj. Programi është shumë i gjerë, natyrisht s'mund ta shtjellojmë gjithë programin këtu, por di të them që është një program gjithë përfaqësues. Programi partizan përfaqëson të gjithë stresat e njerëzve. Është një program i cili nëse vihet në punë dhe ne do të luftojmë më një herë mazjedhjeve që ky program të vihet në punë, qoftë nga partitë e mëdha, qoftë kushdo që ta fitojë pushtetin, themi, kushdo që të fitojë zgjedhjen. Nëse ky program vihet në punë, Shqipëria e ka përcën këtë handicap që ka pasur tani. Zonja Zota, sërish do rikthehem tek ju. Ju prita për rrethin, do të thon kolegët tuaj si e pritën pak a shumë kandidimin. Jeni në një fushë shumë të debatuar këtu, është fusha e mjekësisë, domethënë që disa mendojnë që është mirë, disa mendojnë që nuk është bërë sa duhet. Jo, unë e thash edhe para pak që ne nuk duhet ta krahasojmë veten me vitin 68, se është bërë punë, jo se nuk është bërë punë. Situata tash një që ndodhemi është tmerrsisht e vështirë dhe jo vetëm në Shqipëri, edhe tani është bërë punë, por ka jashtëzakonisht shumë për t'u bërë. Mbase është keq menaxhimi dhe mendoj që ne e kemi vetëm programin e partisë tonë që duhet një menaxhim më i mirë i gjithë situatës, edhe që mos hyjmë tani te fondet etj etj. Po dhe nga ana shëndetësore ne e kemi në program për bashkimin e Institutit të Sigurimeve Shëndetësore dhe Institutit të Sigurimeve Shoqërore, e cila sot aktualisht ka një fond prej 2 miliardësh dhe me partia on ka në program që të merret nga ky fond 10% dhe të përdoret vetëm në interes të qytetarëve. Kjo është e mundshme, gjë që sot nuk është bërë. Shpresojmë dhe mendojmë që të vihet në funksion kjo gjë. Tani si e pritën shoqet e mia, mjeke. Mirë e pritën se si tham njerëzit janë shumë të lodhur mbase edhe situata në cilën ndodhemi është lodhje dy fish. Për qytetin e Durrësit është tre fish edhe me tërmetin, edhe ne i prekim çdo ditë, unë për veten time i prek çdo ditë hallet e qytetarëve, edhe qytetarëve janë edhe të smur, janë mendo tash me gjithë këtë situatë që pandemia në mes. Me gjithë këtë situatë unë kam dhe të smur jashtëzakonisht delikat, smurët e mi janë gjithë të smur, po themi shumë të rëndë se sa të tjerët që kanë kaluar shumë halle, që kalojnë vazhdimisht jo vetëm probleme shëndetësore, ekonomike, sociale. Edhe gjitha këto bëjnë që të jetë shumë e vështirë situata. Zoti Stazimir, që dorim pak tek ana ekonomike, domethënë kush është ndryshimi që do sillni ju, domethënë si forcë politike. Atë ne nuk e pretendojmë me njëherë të sill ndryshimin, ne bëjmë propozimet dhe shtrojmë programin tonë. Natyrisht në një moment që ne mund të jemi në pushtet, këtë program do të vëmë në jetë. Synimet kryesore të programit, jashtë lufta pa kompromis kundër korrupsionit. Pikë tjetër është lufta në front të gjerë kundër informalitetit në çdo degë të ekonomisë sonë. Dhe pikë tjetër është rritja e standardeve të jetesës së qytetarëve shqiptarë. Me rritjet në luftën kundër korrupsionit, synojmë rimodelimin e sistemit të kontrollit mbi performancën e administratës kryesisht. Dhe kjo përputhje dhe kjo funksion i administratës natyrisht duhet të jetë gjithmonë në përputhje me ligjin. Fuqizim vështirë financiare të administratës publike, ne mendojmë që administrata publike, me që jemi këtu, është e keq paguar. Ju keni edhe një program të shkruar, domethënë që patjetër programi është madje edhe ky program nuk është tamam programi, është një sintezë e programit tonë, programi është shumë i gjatë dhe është shumë më i detajuar për çdo pikë që ne përmendim. Administrata publike duhet të përgjigjet më mirë nevojave të qytetarëve, e cila për fat keq nuk bëhet. Neve mendojmë që kjo nisë nga respekti për veten e punonjës administratës dhe respekti që tregohet me pagesën e tyre. Neve për të rritur performancën e tyre, kemi në programin tonë që të rrisim pagën e punonjësve të administratës dhe njëkohësisht të ulim numrin e personave që punojnë në administratë publike nga 20 deri në 25%, pra nga rreth 160-165 mijë njerëz që kanë administratën publike të shkojë në rreth 120 punojës. Dhe pra, rritin performancën duke rritur edhe pagën. Kjo është një nga anët. Efektet e zbatimit të luftës kundër korrupsionit do të që sipas sondazhi firmat shqiptare për shembull deklarojnë një kosto informale të paktën 10% në marrëdhëniet me shtetin. Duke kjo do thotë se sigurt taksat e tatimit të mbesin në të njëjtin nivel që janë,
përfitimet e shtetit duke eliminuar korrupsionin do rriten gati 20 deri 10 deri 20%. Gjithashtu, një pjesë tjetër e programit tonë është lufta në front të gjerë kundër informalitetit. Informaliteti është një plagë, si thua, e gjithë ekonomisë sonë. Dihet nga të gjithë, puna e firmave të ndryshme me dy bilance, dihet nga të gjithë që nuk deklarohen të gjithë punonjësit, dihet nga të gjithë që edhe ato që deklarohen nuk deklarohen me pagën e plotë dhe e të tjera. Shqipëria ka mbetur vendi fund në Ballkan në lidhje me aftësitë tërheqëse që ka të investimeve të huaja. Neve kemi vendet rreth tonë, vendet kufitare dhe më gjerë të Ballkanit, të cilat me politikat e tyre të kundër informalitetit, politikat e tyre ekonomike, kanë bërë që të thithin shumë investime nga Evropa dhe më gjerë nga bota. Kemi rastin e Serbisë, kemi rastin e Turqisë, kemi Maqedoninë e Veriut. Neve duhet të ndryshojmë politikën që të jemi të aftë për të thithur investimet të huaja në Shqipëri. Gjithashtu, Shqipëria është një vend i pasur, fatkesish me njerëz të varfër. Shqipëria është një vend i cili ka klimën shumë të lakmuar nga të gjithë, ka pozicion gjeografik të lakmuar nga të gjithë, dhe fatkesisht ka situash nivelin ekonomik më të ullët në rajon. Për shkak të këtyre pozicion gjeografik, sidomos, Shqipëria mund të jetë bërë, po të them butë se është bërë, edhe situash piksunim i vëndeve të tjera, të cilat të situash një farë mënyrë kanë agjenturat të tyra në Shqipëri. Kjo ka bërë që edhe politika jonë të qaloj në shfrytëzim e gjithë këtyre resurseve pozitive nga ka dhënë natyra, nga ka dhënë Perëndia. Dakor, zoti Strazimieri, unë do rikthehem sërish tek zonja Zoto. Për qytetarët dursak që po ju ndjekin tani, pse duhet të votojnë ju? Pyetja drejt për drejt. Qytetarët dursak nuk do të më votojnë mua, do votojnë vetveten. Sepse kjo është një aleancë qytetare, kjo parti është aleancë qytetare. Po e them nuk do votojnë për mua, do votojnë për veten e tyre dhe qëllimi im që hyra këtu nuk ishte të dalë unë në zgjedhje apo të zgjidhem të bëjmë deputet e tjere tjere. Unë dua që të ndodhi diçka ndryshe, ose diçka shumë më e mirë nga kjo që ne përjetojmë tani. Pra ndaj duhet më votojnë. Jo mua, të votojnë asë partin time, asë aleancën, të votojnë veten e tyre, vetëm për këtë qëllim. Vistrazimi, është njëta pyetje për ju, më thëmë pse duhet ju votojnë qytetarët dursak? Po, në një takim që pata me disa njërës, që po diskutoni për këtë, i shpjegova, si që thashe më parë, që është një forcë e re, dhe i shpjegova që gjithë qytetarët, gjithë votuësit, kanë për detyrë qytetare, kundrejt vetës të tyre, kundrejt familjës të tyre, kundrejt vëndit të tyre, që të marrin pjesë në zgjedhje. Kjo është minimumi që mund të bëjë një qytetarë për të kontribuar sa do pak në mbarvajtjen e punëve në shtetin e tij. Pastaj, se kë voton është bindja e tij. Pse do të votoj mua? Nuk do të votoj mua. Kjo parti nuk është me emër. Kjo është aleanca e qytetarëve. Kjo është parti është e secilit që e ndjen veten pjesë të saj. Është partia jonë. Pra, nuk më voton mua. Nuk më thotë Stefan, mund të jetë një emër tjetër. Do votojmë që zëri ynë të shkojë dhe të dëgjohet në parlament. Zoti Strazimieri, zonja Zoto, unë ju falenderoj që kisha sot në studio. Faleminderit edhe. Ju faleminderit për ftesën. Natyrisht në një program tjetër më të zgjeruar mund të bëjmë edhe një shtjellim më të plotë të programit. Efet e fushatës kanë filluar të ndihen, po pastaj kur të ndizen motorët, sërish do jeni të ftuar në studio, domethënë për të shpalosur programin më të plotë. Sot ishte thjesht një prezantim, domethënë për qytetarët dursak. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim në studio me Stefan Strazimirin, me profesion inxhinier mekanik, si dhe Ekaterina Zoto, mjek onkologe, të dy kandidatë të partisë Aleanca Demokracia e Re, për zgjedhjet që ju e dini që do mbahen me datë 25 prill. Unë le takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.